Kjo është ajo loja e Ramës që unë ju pata thënë që Rama kërkon me çdo kusht që të, të ketë një vendim gjykate për, për ta shkarkuar Belinda Ballukun. Dhe me sa duket e gjeti rrugën, ajo marrëveshja e famshme me Ulësin në thirrje në zyrë, kjo ishte gjitha loja që po bënte Rama me me drejtësinë. Por gjatë gjithë kësaj kohe ai ka ka këmbgulur edhe në mënyrë të hapur derisa doli përmendi dhe rrogat e gjyqtarëve, edhe pse shoqata e gjyqtarëve i doli i doli kundra këtij presioni. Tregoi tregon edhe një herë hapur që Rama ka ka ndërtuar atë mafia në shtet, pra ai nuk pyet shumë se kush është e si është ligji, çfarë është ligji. Më bën përshtypje edhe pjesa tjetër e cila tha kam deklaruar që ka një ligj 9054 për mandatin e deputetit edhe kur i hiqet apo pezullohet nga nga detyra. Një ministër apo zëvendësministër apo post i lartë i cili ka dhe barasvlefshmëri me mandatin e deputetit. Çuditërisht gjykata nuk e ka shqyrtuar, nuk e ka marrë. Realisht kjo gjykatë nuk duhet nuk duhet ta kishte pranuar si kërkesë, por tash presioni që është, mënyra se si janë zgjedhur ata gjyqtarë, mënyra se si rrinë aty, domethënë servilizmi në në kulm, domethënë karshi një kryeministri, tregon hapur që ne nuk kemi një gjykatë të pavarur, një sistem drejtësie të pavarur, por e kemi të të kapur nga nga kryeministri. Tashmë i vetmi i vetmi institucion për të cilën Rama nuk ka më fuqi është vetëm SPAK-u. Jo pse Rama nuk ka fuqi nga personat të cilët janë aty, por nuk ka fuqi pikërisht vetëm për atë se SPAK-u tashmë është në bashkëpunim edhe në monitorim të plotë nga FBI amerikane. Do shohim veprimet e, e javës se çfarë do do sjellin, por tash SPAK-u e ka në dorë tashmë për lotin 4 që ka hapë hetimin, të paktën të deklaruar që ka. Pra mund të shkohet që të kërkohet edhe arrestimi i saj pas këtij vendimi gjykatës kushtetuese. Po, ajo që ju pata thënë, do, do bëhet plani B, domethënë. Normalisht duhet dali te plani B, t'i drejtohen kuvendit për heqjen e imunitetit dhe kalimin në masë tjetër sigurie. Sepse ishte, ishte nonsens, sepse ky nuk ka bërë vetëm pse ka pezulluar ose e ka hedhur poshtë ë, atë masën e sigurisë, duke kalu kompetencën tjera se ka marrë rolin e, e shkallës së parë. Sepse duhet kur ta thuash atë duhet të duhet të japësh edhe se ku ku nen përputhet ajo që domethënë shkelja e kushtetutës ku në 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 ç'nen është shkelja e kushtetutës për këtë lloj masë sigurie që ka marrë që ka marrë gjykata e krimit dhe korrupsionit. Gjë që nuk e dim, domethënë se si e ka bërë, por thash në kushtetutë nuk ka absolutisht asgjë. Kapet në tek një nen vetëm i deputetit, por ai ai thash ka dhe ligjin, ligjin që e ka aprovu parlamenti 2022-shin që se përmendim fare, nuk di pse. Edhe tash do shohim atë pjesën pjesën tjetër, atë javën që vjen. Unë gjykoj se SPAK-u do ta bëjë një veprim të tillë, ai plani B që ju pata thënë edhe nëse këta do shtyjnë surrat veten e tyre, do ketë një plan B, e kupton, për ta për të heqë imunitetin. Por gjithmonë kjo shkon aty në ullinë e, e Ramës, pavarësisht nga te zgjat, shkon në ullinë e Ramës, se unë kam thënë që Rama nuk mund ta shkarkojë Belinda Ballukun pa një vendim gjykate. Ai kërkon një një motiv për ta për jo motiv ë flas jo motiv sepse motivin e ka, po në një në një shtet normal, në një qeverisje normale, ai duhet ta kishte shkarku vetë, po ai kërkon një vendim gjykate për t'u shfajësu karshi karshi atyre që janë pas Belinda Ballukut. Se kam thënë ky nuk e nuk ka këllqe që ditën e parë, jo kam thënë ky nuk ka këllqe për ta për ta shkarku Belinda Ballukun. Dhe ajo pikërisht pra duke ditë këtë situatë nuk jep dorëheqjen dhe bën këto lloj makinacione, sepse po të ishte po të ishte një gjykatë ë tamam, në themi që kemi kemi raste kur rasti i Berishës kur e çuan deputetët në gjykatë kushtetuese dhe gjykata kushtetuese nuk e mori, nuk e mori në shqyrtim pikërisht se tha nuk legjitimoheni ju se nuk është personi vet. Dhe në këtë rast po të njëjtin skemë kemi, e, anki, e ka ankimuar Rama dhe gjykata kushtetuese e merr e merr në shqyrtim. Pra, dy standarde që përdor gjykata. Kjo gjykatë të dy standarde ka përdorur gjithmonë, nuk është se si ka përdorur. Dhe në rastin Veliaj unë thashë i shkon në favor të Ramës, për sa i përket, megjithëse ata janë brenda kushtetutës, po edhe ky vendim i shkonte në për shtat Ramës. Po mos i shkonte për shtat Ramës, si duket ata nuk do ta kishin marrë, do kishin prapë do kishin bërë një një amulli të tillë. Por të vjen keq se në gjithë opinionin publik ky vendim do do shkaktojë reagim në gjithë opinionin publik. Nuk ka nuk ka njeri që mund ta pranojë këtë, domethënë këtë lloj vendimi që kanë marrë këta. Është është absurde, është e, e paimagjinueshme që gjykata më e lartë, domethënë themi gjykata supreme e, e këtij vendi që mbron kushtetutën, që që mbron domethënë ligjin, është në krah të ligjit dhe kjo kushtet kjo gjykatë merr një vendim të tillë, domethënë është turp edhe faqja zezë për ta se s'kam çfarë them tjetër, domethënë. Edhe një herë, nuk nuk ka rëndësi fare, nuk ka rëndësi fare se çfarë precedenti duan të bëjnë këta, se këta janë mësuar gjithmonë me precedente, nuk është nuk është hera e parë që ndodhin këto precedente. Por ajo që është kryesorja është që gjykata kushtetuese nuk mund të kthehet në gjykatë fakti apo në gjykatë apeli. Gjykata kushtetuese shef a përputhet me kushtetutën apo nuk përputhet me kushtetutën. Për sa kohë organi i akuzës ka ngritur ka e ka marrë të pandehur se nuk është më as person dijeni apo këtë për sa kohë e ka marrë e ka marrë të pandehur dhe merr një masë sigurie pikërisht për për këtë akuzë që ajo ka bërë, gjykata kushtetuese nuk mund dali kundër kundër kësaj gjykate e cila e cila vendimin nuk e ka marrë a priori, por e ka marrë mbi bazën e disa fakteve dhe disa vendim a veprimeve që ka bërë që ka bërë SPAK-u. Pra nuk është thjesht një vendim gjykate se e mori gjykata vetë si gjykatë. A ka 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 indicet e, e SPAK-ut dhe ka provat e SPAK-ut, ndërsa gjykata kushtetuese duhet të shohë a përputhet me kushtetutshmërinë veprimi i kësaj gjykate apo jo, por tashmë tashmë të, të luftosh korrupsionin dhe një një person i cili i dalin afera korruptive galopante, ë janë të gjitha të gjitha të zbuluar, nuk është është fakt publik, domethënë afera minimale, afera e tunelit Llogarasë është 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 publik, unë biles ju kam thënë që nuk duhet merrem shumë me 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 aferën se sa ka vjedhë, sa ka bë, por më tepër me sigurinë që ka ai tunel, sepse ai tunel nuk ka siguri dhe ju e patë se si ranë ranë rrugët e u shembën e u bën çdo gjë është e shembur, ë me me një shi, me një gjë u u shembën të gjitha dhe ai tunel rreziku më i madh i atij tuneli është mani mend aty do do ndodhi katastrofë në atë tunel, se ai është me, nuk ka bërë kolaudimin. Domethënë një një tunel që nuk bën kolaudime dhe ti e, e fut në funksion edhe këtu kjo është vepër penale se se nesër mund mund të ndodhi një katastrofë aty. Pra është me paramendim themi. Kështu që thash gjykata vetëm në këtë logjik, vetëm në këtë logjik kaq të thjeshtë, duke qenë se edhe ata njerëz janë këtu jetojnë, nuk është se jetojnë hënë dhe e kanë parë dhe i kanë dëgjuar gjitha aferat që janë bërë karshi Belinda Ballukut, kanë dalë gjitha mesazhet, gjitha gjërat. Pra, nuk është nuk është kaq e thjeshtë, domethënë, nganjëherë, nganjëherë për interes, për interes kombëtar duhet të duhet shkelim pak edhe interesin e individit, qoftë se do e marrim edhe edhe si inter, interes individi. Sepse është më e rëndësishme, më e rëndësishme çështja kombëtare se sa se sa çështja e një individi, nuk mund nuk mund të prevaloj, nuk mund të prevaloj individi para çështjes kombëtare. Dhe një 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 vjedhje kaq galopante sa është këtu dhe i kanë dalë gjithë lotet e e, e tjera i kanë dalë i kanë dalë në në hetim, kështu që thash do jetë radha e SPAK-ut tash të lëvizi të lëvizi në planin B për të për të kërku parlamentit heqjen e imunitetit të Belinda Ballukut për të marrë masë sigurie tjetër, se unë ju pata thënë që më ka bërë përshtypje ajo pjesa që e kam deklaruar, domethënë që ditën e parë që vërtet ti more pasaportën edhe pezullove nga detyra, por nuk i dhe asnjë masë tjetër sigurie, domethënë detyrim paraqitje. Belinda Balluku as detyrim paraqitje nuk ka, siç e kishte Berisha në rastin e parë. Kështu që Do ta shohim, domethënë, veprimin, unë thash pres veprim nga SPAK-u tashmë, që plani B të të hapi të hapi procesin për lotin e Unazës së Madhe dhe të t'i kërkoj t'i kërkoj parlamentit heqjen e imunitetit. Ndryshe nuk mund shkoj, sepse edhe gjykata e apelit që, që nesër do ta shqyrtoj çështjen Balluku, nuk mund të shqyrtoj më për pezullimin e, e vendimit, po do të shqyrtojë vetëm për pasaportën, pra asgjë tjetër. Zoti Merkoçi, faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit dhe ju.